baba dhe nona ja dojmë vllazin pasunis, e çika i thonë, ju s'keni kur gjojë, ju s'keni me shku të burë juj, ju kur gjojë s'keni. A që është të shukat e shkretë. Shumë prej atyre që dalin në për TV tona dhe flasin për këtë temë, bonit sigurt, motrave tyne dhe vajzave nuk u kanë japë njësi. Baba edhe nona i ka tre vlad, katër vlad, dy djem, një qik, qa po di une, qa t'i thojnë, i thojnë qikës, folin për hise dhe për pasonije dhe për trashëgimi nga të vajzave, edhe vajza e dëgjon nanën edhe babën, t'i u thonë vllaznive, baba dhe nona ja dojmë vllaznin pasonis, e qika i thonë, ju s'keni kur gjojë, ju s'keni me shku të burë juj, ju kur gjojë s'keni. A që është të shukat e shkret. Edhe ligji i cili tani o bo obligativ, prap edhe këtu ka pa drejt, ka pa drejtësi shumë, prap nuk respektohet. Ma dje, po du t'a thëmë një deklarat të madhe, e kemi pistivin këtu, jam shumë i vetëdijshëm. Shumë prej atyre që dalin në për TV tona dhe flasin për këtë temë, bonit sigurt, motrave tyne dhe vajzave nuk u kanë jap hisën. Shumë prej atyre që dalin TV e flasin, motrave edhe vajzave tyre nuk ju kanë dha hisën. E islami jonë para 1500 viteve, Kurani në obligon, obligim, mi a jap hisën aqë sa i takon vajzës. Dhe prandaj po them, kemi shumë e shumë probleme kemi. Dhe nuk kemi nevoj ne me i vazhdu këto probleme kur jemi shumë të pasur me mësimet e Kur'anit famlart edhe me mësimet e pejgamberit alayhis salatu wassalam në këtë aspekt.